Dashuria mes nuses dhe vjehrrës. Vajza martohet dhe pas martesës së saj shkon të jeton me burrin e saj dhe nënën e tij. Pas një periudhe të shkurtër filloi zënka dhe mosmarrëveshjet mes nuses dhe vjehrrës. Nusja akuzonte vjehrrën se tepër e kritikon dhe nervozon, derisa nuk kishte më ditë paqe mes tyre. Burri kishte pas ra në hall të madh, për çdo ditë zënka dhe probleme në shtëpi, derisa filloi të mërzitet tepër se s'dinte si ta zgjidhë problemin mes tyre. Nusja, pasi që i humbi durimi, vendosi të shkojë deri në barnatore dhe të blejë ilaç që në vete përmban diçka vdekjeprurëse. Farmacisti ishte miku i familjes së saj, kështu që ia sqaroi gjendjen e tij hollësisht dhe çfarë ndodh nga ai. Nga ai kërkoi disa ilaçe që do t'ia zhdukshin para syve të saj vjehrrën. Farmacisti pasi që dëgjoi me vëmendje hyri në magazinën e ilaçeve dhe pas disa minutave i solli një shishe të vogël me ilaç brenda dhe i tha, Nuk është prej urtësisë ta përdorësh helmin shpejt, sepse ashtu do të futesh shumë dyshime, kështu që do të jap këtë ilaç që ndikon gradualisht dhe duhet ta përdorësh për çdo ditë. Duhet që për çdo dy ditë t'i përgatitësh ushqim me mish, qoftë ai pule apo lope, dhe t'i hedhësh nga disa pika helm në ushqim, kurse ti, brenda kësaj periudhe sillu me të me butësi dhe me dashuri, mos u fut në probleme me të fare, çfarëdo që të janë situatat. Nusja u gëzua tepër me këtë zgjidhje dhe shpejtoi për në shtëpi që sa më shpejt të fillojë ta zbatojë urdhrin e farmacistit. Kaluan ditë e muaj dhe ajo ishte e përpiktë në sjelljen e saj dhe në zbatimin e ilaçit, dhe gjithnjë i rikujtonte këshillat e mjekut të jetë e butë dhe e sjellshme me vjehrrën e saj dhe ta respektojë atë si nënën e saj. Pasi që kaluan 6 muaj, u ndryshua atmosfera në familjen tërësisht. Ajo sillej mirë me të, derisa filloi ta ndryshojë mendimin për të, dhe filloi të përhapet në shtëpi atmosferë dashurie dhe shoqërie mes tyre, dhe filluan që njëra tjetrën ta ndryshojnë për në të mirë, dhe vjehrra iu bë nuses si nënë e saj, kurse nusja për vjehrrën si bijë e saj. Burri fluturonte nga gëzimet dhe e vëzhgonte gjendjen në familje vazhdimisht. Gruaja pas kësaj periudhe shkoi te farmacisti, mirëpo këtë herë jo për të kërkuar nga ai helm, po këtë herë t'i thotë, më ndihmo ta ndërpres helmin që mos ta mbys vjehrrën time, sepse ajo është shumë më e mirë me mua dhe tash atë e dua si nënën time. Të lutem, nuk dua që ajo të vdesë. Farmacisti u buzëqesh, e tundi kokën dhe i tha, bija ime, unë asnjëherë nuk të kam dhënë helm. Ajo shishe në vete nuk përmbante helm, po ujë të thjeshtë. Helmi i cili ishte shumë afër të shkatërron, qëndronte në mendjen tënde. Dhe tash, falënderimi takon Allahut. E vërtetove se vjehrra jote nuk do të vdes nga helmi. Sillu me njerëzit ashtu si do ti vetë, të sillen ata me ty. Të keqen ktheje me të mirë, udhëhiqi njerëzit me mirësi dhe mos u ngut në gjykim. Disa komentojnë sjelljen e mirë si frikë, ngase ata nuk janë të edukuar ta respektojnë tjetrin në jetë. Disa komentojnë mirësinë si budallallëk, ngase ata nuk shohin më larg se zemra e tyre e zezë. Ti sheh më larg, sepse ti në fakt nuk pret gjë tjetër përveç shpërblimin nga Allahu.